Do të zhvillojmë një intervist me mesfushorin Regi Lushkja. Regi, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, një fitore shumë e rëndësishme, arriti sot ekipi Ilaçit në një stadium modern. Kishit pritur, u duke fitore lehtë duke parë dy golet e parë që arritit realizonit me Guindon të shpejt. Është e vërtetë, ishte një fitore shumë e rëndësishme në radhë parë. Kishim përgatitur ndeshjen një të mirë dhe i dinim pikat e fortë dhe pikat e dobta që kishte skuadra Fuksit, edhe i shfrytëzuam ato mundësi që na u dhanë që në fillim të ndeshjes edhe realizuam dy gola shpejt. Dhe pastaj edhe se kemi kontrolluar mirë duke u mbrojtur duke ndërsuluar që ta mbyllim ndeshjen. Tri pikë tepër të rëndësishme, sa moral dhe çfarë impakti do të kenë tek Ilaçi për ndeshjen radhës në kampionat, kujtojmë që vjen një tjetër rival i fortë si Tirana kryesuese. Tani kemi disa ndeshje që janë shumë të forta dhe të rëndësishme normalisht. Të parën e kaluam kundër Fuksit, që e kaluam me sukses. Tani presim Tiranën dhe shpresojmë që në një ndeshje dinjitoze me Tiranën do ta vlerësoj maksimalisht sepse është ekip shumë i fortë dhe shpresoj që të vazhdojmë me acurim pozitive. Me Josën në bankin, Ilaçi po rritet gradualisht edhe në lojë, por edhe në klasifikim. Çfarë ka ndryshuar trajneri Josa? Të themi të drejtën, me trajnerin Josa kena shumë lirshmëri, një fushë edhe Kjo na bën që ne të jemi më mirë gjatë gjithë kohës kur jemi bashkë dhe kur luajmë. Por siç thash, kemi filluar kampionatin në mënyrë jo fort mirë, pastaj kemi marrë vetëm me afrimin e trajnerit Josa, na ka pasur qetësinë e ekipit dhe çdo gjë është duke shkuar shumë mirë. Ne mendojmë që vazhdojmë të fotim jetën e tyre. Duke parë edhe performancat e fundit, por edhe klasifikimin, ku e shikon Ilaçin në fund fazës së dytë? Tani çdo ndeshje është shumë e vështirë, edhe do t'i marrim ndeshjet një nga një, çdo ndeshje ka vështirësitë veta, edhe kështu do t'i studim gjitha ekipet që t'i marrim me radhë, që t'i jenë gjitha, do me thë që t'i vlerësojmë maksimalisht, që t'i marrim një nga një që t'i marrim fitore si që marrim dhe sot. E qartë, pas në minutat e fundit të takimit pas Josën duke festuar, le ta themi atë penaltin e humbur nga Ila në mënyrë karakteristike, kjo të regoj se sa i rëndësishëm ishte ky triumf, çfarë u tha në dhomat e zhveshjes? Është e vërtetë, sepse ne e dinim dhe forcën e ekipit Kuksit, të ishin ndeshje shumë e vështirë dhe delikate, duke parë që kaluam në avantazh shumë shpejt, mbrapa edhe Kuksi realizoi një gol që na vuri mbrapa pak në vështirësi. Edhe u dinte që ne donim mbrojmë me rezultatin që të dinim me fitore, edhe dihet që minutat e fundit janë shumë të vështira edhe duhet të luftuar që ta mbash rezultatin, edhe dihet që në fund pasaj del shumë i lumtur kur del me 3 pikë. Megjithatë jam kurioz di çfarë thanë në dhomat e zhveshjes për këtë paraqitje që ekipi pati sot. Në zbulon në detaj. Profesorin në uroj dhe në talat gjithë me rritat për ndeshën dhe në sakrificën që pëmë gjatë që ndeshën. Edhe kjo është. Qartë, i kënaqur me paraqitjet personale në këtë fillim sezonin, përfundim fazës parë, e rritur gjesh edhe golin? Është e vërtetë, deri tani në këtë fazë kam kaluar një formë shumë të mirë, jam duke ndihmuar edhe ekipin që kjo është më e rëndësishme, edhe kur jemi mirë në grup, edhe individët të dalin shumë mirë dhe besoj se kemi bërë një fazë shumë të mirë. Pyetja e fundit është në lidhje me Tiranën, rivalin direkt dhe objektivat e Kuksit. Çfarë diskutohet aty brenda sepse jashtë gjithmonë qëndroni modest dhe nuk flisni për ambicjet më dha. Megjithatë beson që ekipi e ka potencialin për të shikuar edhe vendin e parë në klasifikim dhe për të luftuar për titullin kampion? Po të rëkohemi realist, ekipi ka shumë detarë që jam me cilësi shumë të mira, edhe pse jo që tentojmë diçka për në lartë, por problemi është që ne kemi lënë shumë pikë në fillim të kampionatit, edhe kjo na ka penalizuar disi, por që me kalim e pozit, në një më duke e marrë vete, edhe pse jo mos pretendojmë edhe për më shumë, mundësi të kemi, cilësi të kemi. Mirë, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Faleminderit ju.